është të djegur pjesërisht të mbrëmjen e të entes makina e iglikanit, sekretarit të gjyqtares të arestuar në kruj, Enkelejda Hoxha. Makina tip BMW ishte parkuar në një parking privat kur u përfshin nga flakët. Në gjarja ndodhi rethorës 22.55, ndërsa zjarëvënja ishte e qëlimshme. Burimet e policisë bënd të ditur se mjeti fillimisht ishte lyër me naftë dhe më pas i ishte vënd zjarëj. I kontaktuar nga Vision Plus, sekretari i Glikani më hoj të ketë konflikte me personat të tjerë, ndërsa e lidhin gjarjen me punën që a i bënë. Nga anë atjetër, hetuesit kanë sekuestruar kamerat e siguris në bizneset rrëth zonës dhe popunojnë për identifikimin dhe kapjen e autorve. 28-veçari Igli Kani prej disa kohësh punon në gjukatën e krujës, ku kanë bajtur pozicionin e sekretarit të gjyqëtares Enkelejda Hoxha, e cila u arestua për korupcion nga spak në njëmbëdhjet shkurt bashk me sekretaren Ela Malkuchi, si edhe avokatin Aldo Tabaku, pas i lironin të burgosurit duke përfituar vlerat të ndryshme monetare si këmbim.